sepse zgjedhjet e shkurtit nuk ishte diçka normale. Duhet të jemi shumë të sinqertë për këtë, sepse një parti e cila ka krejt dhe drejt nuk funksionon në sistemin tonë politik. Dhe këtë vërejtëm me arogancën që e pam nga qeverisja kurti në këta 6 muaj, dhe kjo duke pasur parasysh që Kosova ka shumë sfida përpara. Duke u nisur me dialogun, ne kemi një krizë ekonomike e paranesh e cila ende nuk po trajtohet nga qeveria. Kemi një krizë energjetike e cila do të jetë shumë e ftohtë në dimrin e ftohtë kosovar, dhe këto nuk mund t'i bëj vetë një qeveri. Një qeveri e cila morë qeverisjen me shumë arogancë. Unë besoj që ky rezultat jo shumë i mirë i vetëvendosjes, përkundrazi një debakër do ta quaja, do ta bëjë qeverinë shumë më të vëmendshme dhe shumë më të kujdesshme që ta meritojë atë votë të cilën e mori në shkurt. Pra mos ta merr si të mirë qen, por ta meritojë duke qeverisur mirë. Deri tani nuk e kemi parë një gjë të tillë, nuk e kemi parë as të qeverisë i mirë, as të qeverisë i keq. Faktikisht ka pasur një pauzë të qeverisje, nuk ka pasur ndonjë vendim të madh, nuk ka pasur ndonjë investim të madh në investime kapitale. Kemi parë disa vizita në Bruxelles të cilat nuk kanë sjellur asgjë, kemi parë disa ekskluzione në veri të cilat nëse analizohen pak më thellë janë shumë të rrezikshme dhe do të sjellin shumë dëm Kosovës, dhe ne këto i kemi diskutuar në Kosovë, dhe efektet e tyre tani do të fillojnë të shihen. Mos harroni që reagimi, sidomos ai amerikan, ka qenë shumë i kujdesshëm duke pasur parasysh që Kosova ka qenë në një fushatë zgjedhore. Tani kur të kryhen këto zgjedhje dhe të dihen rezultatet, edhe këto reagime do të vinë pak më të ashpra. Kemi pasur për shembull refuzimin ndaj gasisë, kemi pasur intervenime në veri të cilat kanë pasur një reagim ndoshta jo publik, por nga aspekti i komunikimit diplomatik ka pasur një reagim të ashpër. Edhe ndaj zonës Osmani si presidenti, edhe në ambasadën tonë në Washington. Pra ka pasur një notë verbale për intervenimin e parë në veri. Edhe pse publikisht ka pasur një përkraje, ka ardhur zoti Escobar i cili ka ndihmuar në arritjen e marrëveshjes, mirë po kjo nuk është pritur. Pra të dalë një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit dhe të thotë që ndërhyra në veri na ka zënë në befasi, nuk është gjë e mirë, sepse veri është një çështje shumë sensitive. Tani duke parë edhe emrimet e reja në ambasadën e Beograd dhe në Prishtinë, unë pres një rikthim amerikan në rajon, dhe sidomos për arritjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi, sepse i nominuari në Beograd Chris Hill është një zyrtar i niveli shumë të lartë, dhe emrimi i tij nuk ka të bëjë vetëm si ambasador në Beograd, por ai besoi do të ketë edhe një mandat tjetër që do të jetë arritja e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Dhe ata që e mbajnë mend, ndoshta ambasadori Nesho e mbajnë mend zotin Hill. Zoti Hill është një diplomat tip buldozheri. Është një lloj greneli, por i veshur me petkun diplomatik, me finesën diplomatike. Por se do të synoj që me çdo mënyrë të arrini marrëveshje, kjo nuk është surprizë për ne. Prandaj duhet të jemi të përgatitur dhe pikë së pari zoti Kurti të jetë i përgatitur, sepse do të ketë presione shumë të mëdha. Për çfarë arrogancë keni fjalën kur thoni zoti Kurti qeverisë me arrogancë? Po shikoni tash, për çështjet e mëdha, Kosova është një krizë të madhe ekonomike. Nëse i shikoni numrat, edhe pse paraqitet se ka pasur një rritje 7% krahasim me 2020-ën, që nuk është krahasimi më i mirë, Kosova në të njëjtën kohë e ka inflacionin më të madh në rajon. Tash inflacioni i rrit çmimet shumë, sepse ai është edhe inflacioni. Pra, nëse nuk ka zhvillim të brendshëm ekonomik, nëse nuk ka iniciativa, nëse janë dalur të gjitha investimet kapitale publike, këto e bllokojnë ekonominë. Nëse ne po futemi në dimër dhe ende nuk është duke u ndërmarr asgjë për krizën energjetike që do na pret, sepse Kosova nuk prodhon mjaftueshëm energji për të mbuluar konsumin e vet. Edhe në ditët më të mira ne duhet të importojmë diku 500 megawatt në ditë. Në orë, sepse ky është diferenca që prodhimit dhe konsumit. Pra, nëse nuk është duke u ndërmarr asgjë në këto pika, atëherë pas një muaji ne do të kemi një krizë të madhe në vend. Pra, do të ketë ose rritje të mëdha të çmimesh, ose do të ketë ndërprerje të mëdha të energjisë elektrike. Dhe kjo nuk tolerohet më nga qytetari kosovar, sepse një gjë e tillë nuk është duke ndodhur në 7-8 vitet e fundit. Pra, këto janë çështje të cilat e prekin çdo qytetar, dhe nëse nuk trajtohen me vëmendjen e duhur,
Atër ky do tjetë fundi i Zotit Kurti, sepse nëse futim e një dimër të ftoht, ku nuk do të kemi energji elektrike, atër cila do tjetë arsyetimi apo argumentimi i Zotit Kurti ndaj qytetarëve. Pra duhet jemi të kujdesshëm dhe këtu Zotit Kurti duhet jetë mendje hapur, të kërkojnë ndihmë aty ku nuk di. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm që Lëviza Vetëvendose është një parti të rinj, të cilët janë në plot idealizëm, por shihet që kanë mungesë përvoje. Nëse ke mungesë përvoje, atëherë duhet të gjesh përvojën aty ku mund të gjendet. Dhe mos si është arrogant, duke thënë që i di të gjitha dhe të mos bësh asgjë. Prandaj këto gjëra do të vrehen shumë shpejt nga qytetari dhe pika e parë e vrejtjes është në zgjedhjet lokale. Pra kandidatët të cilët i vurin në garë në të gjitha komunat kishin performancën shumë të dobët dhe kjo u tregua në rezultat. Nëse shohim edhe performancën e ministrave, nuk është se kemi ndonjë performancë të mirë, nëse pyesi qytetarin kosovar ti ne emroj të gjithë ministrat e qeverisë Kurti, unë dyshoj që 80% e qytetarëve nuk i dinë emrat e tyre. Nga arsyeja e mos prezencës e tyre, edhe në media, po edhe në punën e tyre. Zotë Shameti. Unë e të shmoj e Ilirin për, themi,